Ajo që ka kemi ndëgjuar dhe pa ditëve të fundit, është shqetësuese për ne. Paralajmërime për masa shtrënguese ndaj institucioneve të Kosovës, ndaj qytetarëve të Kosovës dhe ndaj zyrtarëve më të lartë të qytetit të Kosovës. A janë të vërteta këtu? Nëse janë të vërteta, janë vërtet shqetësuese. Nëse janë të pavërteta, na i thuaj këtu se janë të pavërteta. Po në hipotezën se këto janë të vërteta, paralajmërimet për masa shtrënguese ose sanksione ndaj shtetit, zyrtarëve dhe qytetarëve të Kosovës, atëherë ky është dëmi më i madh se i bëhet Kosovës. Dhe këtu lindin pyetjet në vazhdim. Çfarë borxhi ka Kosova që mja bëhet këtë dëm? A jeni sigur që përkërkoni angazhimin më të rëndësishëm të këforit në kufit e Kosovës dhe në pjesën veriorit Kosovës? A jeni sigur që çfarë pasoje për dhënë kjo? A jeni sigur që me gjendje që përkrijohet të pasigurisë në veri mund të kemi kërkes nga këforit të largimit gjithë? Ishte një problem shumë i madh për Kosovën.